Komisioni për qështje kushtetues e sot debatoj edhe për amandamentin e fundit në lidhje me ndryshimet e për ambules. Deputeti vëmëro të pëmënes Nikola Gruevski edhe sot mungoj në seans, kurse Kryeministri Zoran Zajavi cili erdi me vones, hapi debatin duke cituar nenin 29 të këti amandamenti. Me këtë amendament propozohet që për skaj konfirmimi të identitetit Macedonas të qëndroj se Republika imbrojnë të dreta dhe interesin e qytetarëve të saj të cilët jetojnë dhe banojnë në diaspor dhe i avancon lidjet e tyre të me atë dheun. Zaev thase kjo nuk precizon etnitetin e qytetarëve, por ndryshimi këti neni para kujdesin për mbrojtjen e identitetit kulturës ndaj të gjithë shtetasve që jetojnë një ashtë kufive të Macedonisë. Точка 1, Републиката го штити, гарантира и негово историското и културното наследство на македонскиот народ. Точка 2, Републиката ги штити правата и интересите на своите државјани кои живеат или престојуваат во странство и ги онапредува нивните врски со татковината. Точка 3, Републиката се грижи за претставниците на македонскиот народ кои живеат во странство. Точка 4, Republikata pritua nema dhe se meshe vë suverenit e prava në drugi drzhevi i vënim një të vnatrëshni raboti. Deputeti Lëvizis Besa Fadil Zendeli reagojnë daj pikës e tretë dhe pyet i Kryeministrin përse ma që donësit kanë kujdes të veçantë, kurse komunitetet tjera duke përfshire dhe shqiptaret të hynë në kategorin vetëm shtetas, që si pas ti, diaspora shqiptare mund të shfryzojnë do një të drejtë qytetaret duke ju drejtuar ambasadave. Para me ndoni, jeni në Zvicër, ku ka një komunitet fuqishë shqiptar, klasë për shqiptar të Macedonisë, nuk klasë për shqiptar të Kosovës dhe Shqipërisë, klasë për shqiptar të Macedonisë, ka shumë pak Macedona sa tje, edhe ne si shtetë dhe kemi kujdes për Macedona si ta tje, për gjitha të drejtat e tyre, kulturore, historike, mirë për nuk dhe kemi për shqiptarët, shqiptarët duhet tjesh të tjeshë vetëm shfizujnë të drejtat e tyre për dhe n Deputeti Alianzës për Shqiptarët Syria Rushiti teksoj se qytetarët nuk duhet të ndanë të torës së parë ose të dytë. E gjithë kjo si pas ti jep një mesasht të gabuar se ne ndahemi në pronar dhe qiragji. Pajtojme me faktin se kush do të mbroj këto vlera në qo nuk i mbron Republike Maqenisi. Mi po kam një dilemë se kush do të mbroj vlerat kulturore, trashegrimin kulturore historike të Shqiptarëve të Republikës Maqenisi. Aqë që edhe shqiptarët këtu kanë një, do të kësha kanë momente të rëndësishme të historisë të tyre, mos i përmen tash, këtu në këto troje është, është mbajtë kongresi për unifikim ose të temelimin e alfabetit modern shqiptarë dhe monastirë. Nga partia vëmëro dhe pëmënes, deputeti Vladimir Gjorqev thotë se këto ndryshime kushtetuese tjetërsojnë historinë e popullit Macedonas. Slushnë të ubavo, СДСМ да вели, крираме нова, квалитетна историја. Во таа ваша историја, господин Локвенец, нема место за Македонија, нема место за македонскиот народ, нема место и нема иднина за она што се нарекува македонски позиции. Не ги спомнувајте, господин Локвенец, црвените линии, затоа што Македонија нема црвени линии веќе за ништо. Dje në këtë komision u miratua dhe propozim amandamenti i tret për ndryshimet kushtetuese të cilat bën për të përmbushur detyrimet që dalin nga marveshja e prespës. Me amandamentin e tret duhet të vërdetohet se Macedonia nuk ka aspirata teritoriale ndaj i shtetëve vëqinje dhe se e respekton sovranitetin e tyre integritetin teritorial dhe pavarsin politike. Në dy dite e kaluara, kaluan edhe dy amandamentet që kanë të bëjnë me termin e verju dhe ndryshimi i preambules. Pas miratimit të katëra mandamenteve, procedura vazhdo në seans plenare.